Pas ditën e sotme, Këshilli Bashkiak Durrës mbajti një mbledhje të jashtëzakonshme nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik, ku në rindin e ditës ishte përcaktuar vetëm një projekt vendim që ka marrë dakordsinë e anëtarëve pjesëmarrëse në mbledhje. Konkretisht, kanë miratuar përdorimin e fondit të përfituar në zbatim të vendimit të Këshillit të Ministrave nr. 496, datë 30/7/2021, për miratimin e kërkesës së Bashkisë Durrës për mbështetje financiare nga Qeverisja Qendrore për menaxhimin e mbetjeve. Në rritë të lojnë, në rritë